një mendim kështu të pastër. Për Lornën në lojë, apo Lornën kështu si? Të dyja i dua. Po si t'i them të dyja? Si t'i them po të dyja? Po për Lornën në lojë, apo për Lornën? Po pse i do të dyja? Se villa jonë tash i lojë. Au. Do të thotë ça ndryshon me Lornën në jetë? Kë do të parë? Me Lornën në jetë, si person. Po nuk e njoh në jetë. Ah, s'e njeh në jetë. Po ku njoh? Po mirë, si do të thojë në. Po maj mend unë para 15 vjetëve si ka qenë, ka qenë kalamo. Në rregull, po them në lojë apo në ku? Ore kur e kam njohur unë para 10 vjetësh, ajo ishte më bukur se ty. Ku apo në festival? Ku maj mend unë, s'e maj mend hiç kur e kam njohur. Gjithë se po të ngacmoj. Çfarë do thoje në lojë? Festival kam njohur vetëm një. Në lojë apo në? Mora vesh. Mora vesh. Hmm. Dhe si spektator. Më ke parë mua. Po rresht parë. Unë winning, ti watching. Unë jam watching, ti je winning. Ti je stari që ishte në winning, unë isha këtu. Dëgjo tani. Këtu, këtu. Po pra, së Se isha këtu, se isha rreshti parë që na dogji në atë flakën. Tani ndro temë tani, okej, faleminderit shumë, vlerësoj shumë që ti ke qenë aty. Më intereson shumë, më intereson shumë... The right moment, right place. Vazhdo. Nuk po tallem. Çdo gjë ndodh për një arsye, ke qenë aty për një arsye, më ke parë mua, duke po. shkëlqyer një herë, po. dhe do më shohësh duke shkëlqyer dy herë. Do ishte kënaqësia më e madhe po, që do kisha. Po tani vetëm po të jesh zemërzi. Po ti do kënaqesh se po ta fitoja? Ua, po për kokën e mamit tim po shumë. Po tjetër, kush ta fitoj tjetër, do kënaqesh aty? Pse di varet kush do kush është ai po, tjetri. Po pse duhet ta pse një sekond. Po janë ato që janë varet, ato që janë. Unë do gëzohesha se do nëse do fitoje ti, sepse e para një herë ke lujt, mm -hmm. thënë, ke aktivizu një shtëpi të tërë. E dyta ke kalu shumë dhe po kalon. Mm. Kupton? Edhe ky është vetëm fillimi se sa do kalosh. Në 24 ditë janë nga 100. Di si na duket ne? Sikur të mbaroj javës tjetër. Javës tjetër, bravo sa. Tani më flit çik për Lornën zemër. Po mirë, dhe ti besoj e beson këtë që po e fitove ti, unë jam super i kënaqur. Po tani unë dua ta besoj. Sa e vërtetë është? Ja, unë dua ta besoj. Po, po ti po pra, pse ti? Dua ta besoj. Po mirë, pse unë duhet të besoj ty kur thua atë gjën për mua dhe ti duhet ta besosh? Ti do që betohem unë? Jo. Unë thashë e besoj. Dua ta besoj. Domethënë që e besoj. Edhe një herë, kuptove? Ça thua? A ti të dhava rrëfimin, se dëgjohesh e këtë që ishte? Po e di, mos e nigjova dhe unë. Okej, inshallah është në rrëtë. Ça mendimi ke për Lorën? Po nigjohet edhe jashtë. Ha, çfarë mendimi? Apo pse s'ma kthe përgjigje, se sa më acaron nervat. Kthe një përgjigje. Je në lojë Big Brother dhe kupton, po acarove për kaq pak. Po, Imagjino dhe po, 5 herë të pyeta, imagjino të pyesësh 5 herë. Zemra, kanë, kemi dhe 74 ditë, 6 ditë, sa i bim. Mirë, të lutem, zemra. E që më thënë 70 zemra. 7. Ka ardhë Klea sot i kam mësu fjalën zemra. Kujt? Në? Kujt? Banorëve. Ë? Po të kam thonë zemra që ditën e parë. O, miri. Edhe s'them, no, s'kam problem. Okej, të lutem. Do apo jo? Jo. Mos të them. Zemra? S'ke thënë kur? O zemra? Shpirti im zemra të kam thonë gjithë kohës. Me llaf të ëmbël tek tuk po, po jo zemra, s'ke thënë herë. O zemra, o zemra të kam thënë kështu. Ah, kështu, kështu pra, o zemra kështu më... Me. Po dhe shpirti të thënë, s'na bo për kotën e. Ti nuk do më, le të thënë tjerë ato, por nuk do që të them unë. Jo, se unë s'e lejoj asnjë njeri, në fakt, për këmë bazë, ta kam leju, po nejse. Ta kam thënë. Jo, kush ka thënë më o zemra, unë jam kthy, kam thënë më të o zemra, jo. Sa për dini. Po pse s'me kthy? Po më ti të ç'a të bëjmë ty? Ti ke yt, ke yt kështu. Po si ç'a të bëjmë ty më? Publik i dashur, hera e gjashtë që e pyes. Çfarë mendimi ke për Lorën? Po pse unë kështu që thu ti ti çfarë? Ta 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 ka kuc me ta. E po unë s'jam ulur kot aty te rreshti i parë, të shifsha ty kështu. Ti s'je ul ai në rresht parë të më shohësh më shumë. Ku e di ti? Se do ma kishe thënë. Po e di po se do ma kishe thënë. Era 7. Çfarë mendimi ke për Lorën? Kur të vish që do vish. Do vish me mua në koncert kur të kem për të këndu? Beton do vi. Për qef, backstage. Po si për qef, po për qef se për hall të vish. Po mund të kem shumë punë për vete, po do vi për qef. Ti mund të jesh shumë e zënë. Do të këndosh në 12 drekës, unë e di, po. Unë maksimumi 2 të natës. Minimumi. Çe nga? Nuk e kemi gjë këtu. Ka hy. Çfarë mendimi ke për Lorën? Çe të ka hy këtu? Nuk thash më ka ngecur. Çe të ka ngecur, për ta shohë çik. Mili nuk kthen përgjigje për Lonën. Jo, jo, unë do kthej përgjigje. Po, unë do kthej përgjigje. Ta thotë, më. Ça përgjigje kam për Lonën? Ça përgjigje ke për Lonën? Tani, ça të ka hy këtu? Ka ngec, more, më ka hy, vazhdon të thënë ka hy. Ka ngec, më, ha. Ça të ka ngec? Po nuk e di se s'jam brenda trupit tim. Po shife pra. Po nuk e... A, mos e di, e di ça është 10. Bukur, këtu ishte 10-a, 10 herë do të pyesësh të marrësh një përgjigje.